Çdo foshnjë që lind duhet i bëhet analiza e gjendrës tiroide. Është esenciale. Kjo është rekomandim që vjen nga klinika e neonatologjisë, pavarësisht se a vuajnë nga kjo sëmundje autoimune nënat apo jo. Se cilit fëmijë i bëhet skriningu për hipotireoz, e cila mundet me qenë sëmundje e lindur, dhe fëmiju në lindje të mos manifestojë shenja klinike. Për ta bërë në mënyrë rutinore, nuk kemi pasur mundësi, për shkak se nuk është se edhe klinika e biokimisë ka vazhdimisht reagensa për të detektuar për analizën e këtyre hormoneve të tiroides. Ismaili thot se diagnostikimi hershëm bën që fëmijët të marrin terapinë e duhur në mënyrë që të bëjnë një jetë të shëndetshme. Në të kundërtën, pasojat janë të mëdha. Nëse nuk detektohet me kohë, atëherë mundet ta çojë fëmijën në invaliditet. Në vendet e zhvilluara aplikohen programet nacionale për skriningun të foshnjat e përsalindura, e cila pritet të jetësohet edhe në Kosovë si vjet. Detektimi të hipotireozës mendohet të bëhet skriningu edhe për smundje tjera metabolike, për imunodeficiencë dhe genetike.